Zoti Bozdo, çfarë ju tha paraqitja zoti Berisha sot para SPAK? Në fakt ju keni pasur mundësi të dëgjoni dhe interpretoni as sa paçë mundësi dhe ne si publik, që ishte komunikimi i tij me gazetarët. Sipas avokatit Gjokutaj, gjithçfarë u tha jashtë është komunikuar edhe brenda. A është në realitet edhe një kthim në marginat e normalitetit, duke respektuar edhe institucionin në këtë rast sistemin e drejtësisë? Nuk ka zgjë normale në këtë proces. Nuk ka, në ditën e sotme nuk ka asgjë normale, çfarë ka ndodhur në 2 muaj apo 3 muaj më parë, ka një rrjedhoi në rastin më të mirë, më të zbutur do ta themi anormale, por unë besoj që është shumë më tepër se kaq. Do ta shpjegoj pse. Spari, sot Sali Berisha pas 4 vitesh hetime, pas disa pretendimeve të SPAK-ut për dyshime të arsyeshme, gjithmonë sipas SPAK-ut, për cilën nuk ndaj asnjë mendim dhe kush e ka parë dosjen e kupton që vetëm dyshime të arsyeshme nuk ka asgjë, pa u ngritur asnjë akuzë, i ndodhur tashmë prej një muaji në arrest të shtëpie, paraqitet në thirrjen më të parë në SPAK. Ktu nuk ka asgjë normale. Ktu është e gjitha anormale. Dhe mendoj që pse kemi ardhur këtu. Kur flisi për anormalitet, thoni për rrugën që ka përvizuar këtë proces, jo për aktin e sotëm paraqitjes së tij para drejtësisë. Po janë dy gjëra të ndryshme. Masa e sigurisë edhe çështja në themel janë dy gjëra krejt të ndryshme. Jo patjetër, po unë nuk e unë këtë çështje krejt të ndryshme. Absolutisht, absolutisht, e kam shumë qartë, po kjo është ajo që unë konsideroj një background politik të pastër. Dhe nuk e ndaj dot këtë arsyetim juridik. Kjo nuk është njësoj si thyejmë arrën dhe marrim tulin e arrës. Nuk ndajet kështu, është e pamundur. As vaj me ujin. Kjo është një përzierje e cila e ishtë servirur opinionit publik shqiptar. Dhe përzierja është, për kryeministrin dhe liderin opozitës, duhet mbyllur goja, duhet gjetur me çdo kusht që ai të mbri në këtë ditë sot. Qoftë duke u mbajtur me gjykim politik. Po ky është gjykim politik, unë jam zotin Bozdo e për njerëz të politikës nuk është kaq lehtësisht e ndashme. Pra, të ndajmë të vëmë pyetja që e diskutojmë. Dhe marr atë çfarë thotë zoti Evangjeli, patjetër. Çfarë thotë zoti Evangjeli që erdhi më në fund në normalitet. Keni ngjyrime të pashmangshme juridiko-politike në këtë rast. Edhe thoi vetëm kaq, Koston e mori Berisha me lirinë e tij, jo sistemi. Në qofë se ka mundësit në lirit të baroj se mos në preva. Ta dëgjojmë zotin Bozdo dhe në fund se ishte i vëmënd shumë fjallës të uajat. Tani, dhe pyetja që një njeriu, politik si puna ime, po jo jurist, as avokat, as analist, është pse duhet të mbrinim ne deri këtu? Për çfarë arsye ne i krijuam shoqërisë shqiptare, opozitës, një tension të tillë politik të pafundëm, dakord? Pse duhet të mbrinim deri në këtë ditë? Pse SPAK-u zgjodhi që për herë të parë në procedimin e tij të mos kërkonte autorizimin e kuvendit të Shqipërisë? Po prapë po më flisni për anormalitetin e procesit, por ne jemi para faktit kryer dhe zoti Berisha sot është rikthyer aty për të respektuar institucionin e drejtësisë, prandaj u pyet. Kjo nuk e bën gjë normale. E ka thënë gjithmonë që unë nuk kam problem, SPAK-u të më thras, ka 4 vite që jeton dhe nuk e thret, siç nuk kishte thirrur edhe zoti Maltezi, në mos gaboj asnjëherë, SPAK-u të më thras dhe unë do të vij atje. SPAK-u do të zbatoj kushtetutën e cila për fat mirë është shkruar Ezesa me të bardhë dhe nuk ka nevojë për dogëm juridike, për interpretime dhe këndvështrime të ndryshme për ta kuptuar që në mënyrë absolute, siç është vendosur precedenti në këto 30 vite, imuniteti, më falni, SPAK-u, prokuroria i drejtohet gjithmonë kuvendit në raste të tilla. Ja të ke thirrë SPAK-un dhe zoti Berisha respektoi sistemin drejtësinë SPAK-un në këtë rast. Këtu jemi. Respektoi thirrjen, por kjo nuk e bën se çfarë ka ndodhur, kjo nuk shuhet. Jo, kjo këto janë bërë 10 debatet këtu jashtë për procesin, vimësi, zhvillimin. Avokati tha në fund të ditës, edhe për arsyetim të seancës gjyqësore që mbahet nesër për çështjet e sigurisë. Paraqitja e Sali Berishës pranë SPAK-ut me thirrjen e parë dhe dhënia e shpjegimeve të mundshme praktikisht bie të gjitha le të themi pretendimet e SPAK-ut. Rrezon alibit e rrugës. Ne nuk mund të trajtojmë, unë nuk jam dakord me këtë. Kjo gjë do të gjokutaj, po e perifrazojmë. Nuk shplan gabimi e rrugës. Zoti Evangjeli, nuk është gjokutaj, gabim i rrugës. Zoti gjokutaj është për të parë gabim është për ju zoti Burrë. Çfarë? Jo, unë citova avokatin. Jo, sakt. Çfarë mendoj unë në këtë rast është kjo? Jo, avokati. Avokati nuk lexoi as Biblën as Kur'anin, ë?
Se kuptova debat, nese. Gjithsesi, çfarë po them në këtë fakt është. Po vinë në diskutim fjalën avokatit. Nëse avokati interesat e klientit të tipit personazh çdo rast. Pa Bibël dhe pa Kur'an. Po merren si të vërtetë absolute. Nëse ka mundësi të kthehemi argumentit edhe. Po e mbyllim ide zoti Boso. Do ta mbyll kur duhet ta mbyll sa. Kur ta mbyllni. Okej. Çfarë po them është kjo? Nëse ne trajtojmë këtë çështje si kthim mos fundin anon në normalitet, unë mendoj që bëm gabimin më të madh. Jo, ju pyeta, ndoshta të tjera sepse çështja nuk mund të reduktohet në kaq. Absolutisht aty. Është absolutisht aty gjërat kanë ndodhur. Gjërat kanë ndodhur. Gjykata kushtetuese ka vendosur një precedent ku një pesë e deputetëve nuk kanë drejtë më ti kërkojnë një arsye të thelluar gjykatës kushtetuese për plasje të kompetencave të pushteteve. Kjo është gjëja se Liberisha drejtësi nuk mund të reduktohet në këtë fjalë. Jo, është gjithë pjesa e mosaikut. Ja nisur nga episodi i sotëm. Një sekond, nuk kemi kushte laboratorike edhe një herë tjetër. Çfarë ka ndodhur në 2 muajt e fundit, mos e merrni të veçuar nga njëra tjetra. Këto nuk janë ngjarje të pavarur nga njëra tjetra. Këto kanë ardhur si pasojë, asgjë nuk do kishte ndodhur sikur Spaku me të drejtë Zotit, siç ka bërë në rastin e Samir Tahirit, ti drejtoi kuvendit të Shqipërisë. Dhe Berisha me të tjetë, deputetët tan kishin thënë që ne do të ngrejmë dorën për të paraqitur për Spakun, për të hequr, për ta zhveshur Zotin Berisha nga gjithë mbrojtja që ofron kuvendi. Pra edhe një herë tjetër, çfarë ka ndodhur është e gjitha shkak pasoj, është efekt domino i lëvizjes së parë të Spakut. Ha shumë diskutim fakti nëse Spaku këtë gjë e bëri nga vrulli i madh revolucionar për ta çuar çështjen deri këtu, ishte një kalkulim i ftohtë shahu, sepse e dinte fare mirë që Sali Berisha nuk do pajtohej me këtë se nuk ishte ndërmend që të shkelte kushtetutën, apo është diçka tjetër. Apo nuk e di. Do të kemi kohë ta diskutojmë sepse debati këtu, do të shkojë gjatë. Ky është një debat që mund të hajë ndoshta 2 emisione apo më shumë emisione. Edhe kemi bërë me dhjetra. Por sot jemi në një situacion kuazi të ri. Që asgjë nuk është normale, është komplet anormale e tëra dhe e gjitha ka lindur si rezultat i atij veprimi të Spakut për cilën unë besoj gjithë paneli me përshtim zotërisë se nuk kam dëgjuar akoma. Dihet dakord që ishte te kalim i kompetencave. Jemi të gjithë dakord. Do të rikthehem te ju, por është fjala për avokat Kolën dhe më pas do të rikthehem sërish. Nëse jep leje